Po, sonte, me qitë tap, po jo veç që po krijuhet kaos, po kaosi duket që është çuditnisht, po i konvenon edhe Albin Kurtit. Kaosi, zvarritja, moszgjedhja e presidentit, po i kon... nuk mundet, nuk ka shans, secili ndërrim i kushtetutës për zgjedhjen e presidentit, amandamentimi i kushtetutës, 6 muj dit para se me ardh te zgjedhja e presidentit du m'u inicu. Po. Minimum 6 muj dit. Ajo është me amandamente e vjetra, çka nëse i kanë ndryshu tash në komision ato? Po cili komision more? Po, sot more i kanë majt komisionit po, e pa ve vlekin ato. Po çfarë ndryshimi bojnë qita be? Po e pa ve vlekin ato. Po këta janë antikushtetues krejt. Kush? Qita asnjoni s'a njohin kushtetutën e Kosovës. Një gjë, vetëm pak, një gjë. Ti mos mendo që, që ju po mendoni që opozita mund me mbrojt. Opozita ka ra në kthetrat e Albin Kurtit komplet. A parandalohet? Nuk ka më rezistencë këtë Me këtë iniciativë.